Jemi kthyer tash shikues të dashur në pjesën e fundit të emisionit sot, edhe me një bisedë tjetër, të cilën e kemi lajmëruar që në mëngjes, dhe që ka të bëjë për ndihmën që i drejtohet familjeve, më saktë nënave dhe fëmijëve. Action for Mother and Children është organizata që i ka disa edicione me radhë, edhe i ka përcjell ndihma të ndryshme përmes fondacioneve që i ka siguru. Njëjtë do të jetë edhe edicioni i radhës që mbahet me 5 maj në Zyre, edhe qëllimi kryesor pra është me ndihmu nga ai vend edhe nga krejt donacionet që mbledhen, me ndihmu nënat edhe fëmijët në Kosovë. Do të bisedojmë bashkë me Hana Kurtin, që është zyrtare për PR në këtë organizatë, edhe na tregon më tepër detaje. Mirëmëngjes Hana, mirë se na erdhe. Mirëmëngjes, faleminderit për ftesën. Faleminderit që je këtu. Edhe Anita Vllahiu është zyrtare për mbledhje të fondeve dhe komunikim. Mirëmëngjes, Anita. Mirëmëngjes, faleminderit për ftesën. Faleminderit shumë. Po e filloj Hana me ty fillimisht për të tregu pak për organizatën, për shkak se përmenda ka edicione të shumta që janë realizuar dhe para këtij fundit, por të njihemi pak më tepër për funksionin që ka si organizatë. Patjetër, aksioni për nëna dhe fëmijë apo Action for Mothers and Children është një organizatë jo fitimprurëse, e cila funksionon tash disa vite. Këtë vete kemi pothuajse vitin jubilar të themelimit, është 8 vjetori, kështu që kjo organizatë ka për fokus përmirësimin e shëndetit të nënave dhe fëmijëve në Republikën e Kosovës. Si e bën këtë, e bën përmes programeve shëndetësore të cilat ne implementojmë dhe përmes sigurimit të medikamenteve dhe pajisjeve mjekësore, të cilat mundësohen nga donatorët që ne i kemi si mbështetës të organizatës dhe partner. Po, besoj që deri tash të paktën e keni pa edhe nevojën e domosdoshme për të ndihmuar ato dhe në fillim qysh ka ecë kjo, për shkak se kemi numër të madh të nënave që kanë nevojë për një mbështetje të tillë edhe përmes këtyre donacioneve që i siguroni. Patjetër, në fakt ne si funksionojmë është këto programe shëndetësore të cilat implementohen përmes organizatës tonë në bashkëpunim në partneritet me donatorët, kam për qëllim ngritjen e kapaciteteve të stafit shëndetësor fillimisht, po ashtu trajnimet të cilat organizohen për punëtori të ndryshme, që kam për qëllim pra ngritjen e kapaciteteve profesionale të tyre, si dhe më pastaj sigurimi i medikamenteve dhe pajisje mjekësore, cila është një pikë fush tjetër ku ne punojmë. Atëherë kjo funksionon përmes po ashtu bashkëpunimit të mirëfillt me Ministrinë e Shëndetësisë, me spitalet të ndryshme të vendit, me klinikat, të cilat pas identifikimit të nevojave të ndryshme të cilat i kemi identifiku përmes komunikimit me akterët apo me menaxhmentin përkatës të këtyre spitaleve dhe klinikave. Atëherë ne vetëm i kemi këto lista dhe nevoja dhe atëherë pastaj mundohemi që t'i sigurojmë sado që kemi mundësi dhe sado që është ato pajisjet që janë më esenciale dhe më të nevojshme. Po ashtu dhe medikamentet të cilat janë esenciale, po nuk kanë mundësi të sigurohen nga Republika e Kosovës, përkatësisht nga Ministria e Shëndetësisë. Mundem me cekës që ne kemi medikamentin surfaktant që e sigurojmë përmes donatorit të Mary Cares, në vlerë që shkon 1 milion euro në vit ndonjëherë, për varet nga sasia e donacionit. Pra çdo vit, në bazë të kërkesave të klinikës së neonatologjisë, aty ku edhe lindin foshnjët para kohe dhe nënat të cilat i lindin foshnjët të tyre janë duke i trajtuar foshnjët të tyre në inkubator, do me thënë e sjellim këtë medikament që është jetë shpëtues. Kurse po ashtu kemi siguru dhe më herët inkubator, pajisje të oksigjenit, të cilat kryen funksionin e tyre për të shpëtu jetë fëmijësh. Sidomos, si që po e përmend, pra janë donatorët ata që po ndihmojnë në një gjë të tillë, për shkak se kjo është ndoshta mundësia se si munden me u sigurua edhe këto pajisje dhe këto medikamente të gjitha. Tash është edicioni i 5 i këtij. Po, nëse mundem me u ndërlidh, në fakt AMC, një nga fushat që e angazhohet është edhe mbledhja e fondeve. Në bazë të kësaj në bazë të kësaj fushë që ajo angazhohet, atëherë ne sigurojmë, do me thënë bëjmë evente, ngjarje të ndryshme, të cilat janë në vend, organizohen në vend dhe në diasporë. Këtë vit jemi duke organizuar edicionin e 5 të edicionit ngjarjes filantropike në diasporë, pra bëhet në Zyre.
Përkatësisht mbledh diasporën shqiptare që jeton atje, mbledh komunitetin shqiptar, biznese, njerëz të komunitetit të artit, të fushave të mjekësisë, dhe njerëz të cilët, individ të cilët angazhohen në fusha të ndryshme, por që kanë mundësi të kontributin. Po patjetër dëshirojnë të japin kontributin e tyre dhe ku ka më mirë se përmes ndonjë ngjarje të tillë që ka për qëllim një kauzë të mirë mbrapa. Patjetër, po mbesim ani te kjo e 5 majit pra në Zyri, të tregojmë pak si është menduar mënyra e këtij organizimi që ka më shku atje, sepse po e përmend edhe Hana që është mirë kur me diasporën e kemi kështu të lidhur për shkak të mundësisë që e kanë edhe të ofrojnë. Po, çuçi e përmendi edhe Hana, tash 5 vite organizojmë këtë event, për pos 2 viteve të pandemisë që nuk kemi mujt me realizu. Si viti 5 të shohim si shumë të suksesshëm, normalisht, deri tash që 5 vite janë mbledh diku rreth 80.000 franka, ku krejt këto fondet e mbledhura janë dediku për një qëllim caktuar, qoftë për blerje të pajisjeve, qoftë për zhvillimin e trajnimeve të ndryshme që i kemi për klasat për nëna ose klasat në grup, edhe shumë klasat të tjera që i mbajmë edhe trajnimet të tjera, edhe normalisht çdo event ose çdo vit që prej nisjes të këtij eventi shpëtoi jetë, organizimi është i njëjtë pothuajse. Është një ngjarje filantropike ku ftohen njerëz të diasporës, qoftë edhe shqiptar, po qoftë edhe zvicran, që e përmendi edhe Hana, janë prej fushave të ndryshme, kemi mjek të cilët shumë shpesh suportojnë këtë kauzë, kemi edhe individ që ndoshta nuk mirën as pak me këtë fushë, mirë po dëshirojnë të mbështesin një kauzë të tillë. Qysh e përmenda, krejt kjo shkon me një organizim në mbrëmje, kemi pas disa herë edhe si një auction me quj që kemi mbajt, mirë po këtë vit nuk është që kemi me realizu, edhe fondet e mbledhura. Si ka qenë ndërsa? Ankant, dhe me thonë ka qenë me ka qenë viteve të kalume, me disa fustane dhe me disa gjana që kanë mujt, persona që kanë marrë pjesë në event, kanë mujt edhe aty me bo një blerje ose diçka të tillë. Eventet, zakonisht dhe me thonë, që e përmenda, janë krejt organizohet falë donatorëve të cilët na mbështesin ose i gjejmë në ndërkohë. Zakonisht janë mbështetës shumë të mëdhej për shkak të kauzës që shu përmend, edhe gjithçka ne e shohim si secilin vit që ka qenë shumë i suksesshëm. Përderisa mblidhen fondet e caktuara për një kauzë ose për një çështje të caktuar brenda organizatës tonë, atëherë ne e shohim si secili vit që është shumë i suksesshëm. Patjetër, po. Hajde po i përmendim pak edhe ndoshta interesimin që kanë pikërisht diaspora që japin besoj maksimalisht për me ndihmu në kauza të tilla, sepse po i tregon shumë mirë sa herë që kemi të bëjmë me ngjarje të tilla që brenda vetës ka një kauzë, një qëllim, besoj që interesimi është goxha i madh për të. Patjetër, ne kemi edhe një event tjetër që është në Amerikë, shohim edhe aty që është, domethënë, diaspora shqiptare dhe aty që është janë shumë të flakt për me ndihmu, njëjtë është edhe në Zvicër, mirë po njëjtë mandej është edhe në Kosovë. Kemi eventet në Kosovë të cilët është edhe ky eventi Cycle Kosovo for Children, ku e kemi pa që ka plot persona, domethënë ciklist të huaj që dëshirojnë me marrë pjesë në event për një që prape ka qëllimin e caktuar për blerjen e pajisjeve për spitalet e pediatrisë dhe neonatologjisë në Kosovë. Domethënë, nuk është që është vetëm diaspora shqiptare që dëshiron me ndihmu Kosovën ose zhvillimin e shëndetësisë në Kosovë, mirë po janë edhe njerëz të huaj që e shohin si kauzë, e shohin qëllimin mbrapa krejt kësaj dhe dëshirojnë me ndihmu në diçka që e dinë se fondet e tyre shkojnë në një vend të duhur, le të themi, edhe e ndihmojnë me shpëtu një jetë ose të nënave ose të fëmijëve. Edhe besoj që kjo mandej edhe ndoshta i fton edhe personat e tjerë për me marrë pjesë. Vazhdimisht kemi pa ngritje të donatorëve, rritje të numrit të personave të pjesëmarrësve, edhe kjo na bën domethënë me e kuptu që
Po shkon të zhvillu krejt kjo edhe eventet po marrin një frym shumë më të gjerë se sa veç në Kosovë. Kjo është ma e mira. Hana, tu e pa, besoj që e dini shumë mirë edhe gjendin që kanë në spitaljet e Kosovës, edhe të rego pak prej asaj përvojës që e keni bashkë me organizatën, edhe mungesat edhe nevojat kështu bazike dhe elementare se jo rrallë herë dhe përmes programit mëngjesit ton i paraqesim si shqecime që janë. Në fakt, vitet e pas luftës kanë qenë ma të vështira dhe normal nevojat kanë qenë shumë atë mëdha, mungesat e pajisjeve esenciale kanë qenë tepër të mëdha, sa që ndoshta as kushtet bazike për një trajtim të mirëfillt nuk i ke pas. Mirë po falë donatorëve të ndryshëm, jo vetëm nga organizata jonë, po edhe organizatat të tjera. Fatmirësisht, pak është ngrit niveli i kushteve, le të themi, por ende ka hapësirë për përmirësim. Çdo herë ka nevojë që të përmirësohen kushtet, të ngritën kapacitetet jo vetëm të stafit, por edhe të pajisjeve të modernizohen, le të themi, të sofistikohen, sepse teknologjia çdo vit e më shumë po avancon, edhe pse jo edhe të kemi këto pajisje edhe në spitalet publike, jo vetëm në privates, se ka persona dhe individ të cilët për shkak të kushteve të tyre financiare nuk mund të trajtohen në klinika private fatkeqësisht dhe është një shumë e papërballueshme për ta, ose le të themi që shumë persona shumë kanë fatin qytetarë tonë të Republikës që të mos mund të gjejnë trajtim në Kosovë dhe detyrohen që të bëjnë trajtimin e tyre në jashtë vendit, si në Turqi që po shkojnë shumë shpesh, apo në Maqedoni, ku ka më mirë se të kemi mundësinë edhe ne që të avancojmë në këtë aspekt, mirë po ne si organizat e kemi për fokus që të mundësojmë, ne e kemi fokus klinikat e neonatologjisë, pediatrisë, neonatologjisë kur lindin fëmijët para kohe, pediatrisë ku trajtohen fëmijët me probleme të ndryshme shëndetësore si zemra, astma e të tjera, pra janë fëmijë, dhe në klinikat ginekologjike ku trajtojnë nënat. Fokusi ynë është e nënat dhe fëmijët. Po, edhe komunikimi me vetë nënat, ndoshta besoj është i shpeshtë. Komunikimi normal që e kemi edhe ne direkt, mirë po më shumë e kemi përmes stafit shëndetësor. Komunikimi ynë është urdhëlidhse me stafit shëndetësor dhe nënave. Pas trajnimeve të ndryshme që i bëjmë me stafin shëndetësor, ne jemi edhe në kontakt të vazhdueshëm me këtë staf. Dhe përmes programeve të ndryshme që i implementojmë në organizat, atëherë i kemi disa komponenta të cilat dëshirojmë edhe të zhvillojmë. Po, së është e rëndësishme pasaj me marrë edhe një opinion për i tëne për krejtat situatë që shë kalojnë, për shkak se është e ndihshme. Një projekt që e kemi momentalisht, që është një projekt shumë i madh dhe le të themi është i pari në Kosovë në këtë form që zhvillohet, është kujdesi në grup me gratë 7 zëna. është një projekt i cili financohet nga Horizon 2020, nga Komisioni Evropian, dhe në bashkëpunim është në konzorcium me disa shtete të botës, ndërthosh edhe Kosova. Ky projekt fillimisht ka fillu si pilot projekt në Lipian, në komunën e Lipianit dhe Prizrenit, dhe tash pas që e kemi kuptu që po funksionon, do me thënë është një grup i grave 7 zëna që rekrutohen nga stafi shëndetësor, nga mamit posaçërisht, dhe këto mami e kanë kryer një trajnim të specializuar për t'i konsultuar dhe për t'i informuar, edukuar këto gra 7 zëna, por në mënyrë më ndryshe. Si bëhet kjo, një herë në muaj mbledhet një gratë 7 zëna, të cilat janë të rekrutuara, dhe e përcjellin shtazanin e tyre deri tek lindja. Nga java e 20, deri në javën e 20 në fakt kanë të drejtë të aplikojnë në këto grupe, dhe pastaj deri në fund përcjellet shtazania përmes këtyre sesioneve grupore. Edukohen, informohen, shkëmbejnë përvoja njëra me tjetrën, por edhe marrin këto përvoja që i shkëmbejnë njëra me tjetrën janë shumë të nevojshme, sepse e kuptojnë që nuk është vetëm një grua 7 zënë që po e ka një problem që askush tjetër nuk e ka, po në këtë formë edhe shqetësimet i largën, ma letë, sepse e kuptojnë që edhe gra tjera kanë edhe vështirësi dhe më të mëdha ndoshta, ose edhe që këtë mënyrë, me këtë eksperiencë, me këtë shkëmbim përvojash, atëherë ato janë shumë të informuara, normal edhe me prezencë të mamive dhe infermierëve të cilat edhe i jepin
një informat pastaj që është më relevante dhe e bazuar në evidencë. Pa, tjetër po. Ja lecojnë kështu dhe një raditërës pasaj. Atë flasim anit pak edhe për mënyrën që shmunden me kontribu krejt ata që kanë mundësi, kur vjen punat e mbledhja e këtyre fondeve, edhe sa ndoshta mundet me qenë një shifër e përcaktume, a ka një shifër të tillë që i duhet vendit edhe këtyre investimeve? Atëherë, eventi tash në Zvicër nuk e ka një shifër të caktume se sa mjete duhen me umbledh për një pajisje që duhet me umbledh. Për dalim për një eventi tjetër që e kemi, që është, dhe me thonë, ku i kemi identifiku pajisjet e tyne edhe kemi një shifër caktume dhe mundohemi, dhe me thonë, atë shifër e kemi target për me umbledh, me arrit. Eventi në Zvicër nuk e ka që e thash, mirë po kush do që donë me kontribu në qëfar do mënyre, një jemi në krejt rretët sociale, edhe normalisht munden me pa edhe aty se qka është eventi, për qëfar bëhet fjallë, kënë ndimon, mundet me, dhe me thonë, është në gjirologarin e AMC-s, që munden me i dorëzu tollat e tyne, edhe sa do pak është normalisht për njëve është shumë. Pastaj e kemi edhe webfaqen Eventbrite, ku munden me i ble biletat për me marë pjesë në event. Edhe po ashtu aty me ndijon edhe informacionet e tjera në bazë të eventit e qitha. Mund ndërlidh, kjo ngjarje filantropike ka një rëndësi të veçantë, pra është kauza mrapa që është për të mbledhur fonde, për t'i dediku për nënat dhe fëmijët, po përveç kësaj do t'ketë edhe muzik nga një band streng, do t'jetë muzik live, do t'shoqërohen në një atmosferë festive, nuk do t'jetë një ngjarje formale që ndoshta do t'duket e mërzitshme, mirë po, shqiptarët, komuniteti që jeton atje, individët nga bizneset, nga organizatat të ndryshme që vinë dhe kanë dëshirë të bëjnë pjesë e kësaj ngjarje filantropike, kanë mundësinë edhe të rjetëzohen mes vete, të krijojnë edhe marrëdhënie shoqërore dhe kështu të njoftohen ndoshta edhe pse jo të shoqërohen të kalojnë një natë të bukur. Mirë po ashtu dhe përveç kësaj edhe mundën të dhurojnë edhe kontribut, edhe arktimët në një të po, edhe ka disa elemente, është edhe një darkë që shoqërohet në gjatë kësaj mbrëmje, fjalime interesante dhe ndarje storje suksesi me 5 maj prej këta pjesë marrës. Me 5 maj prej orës 8 fillon. Prej orës 8. Atëherë informatat i morëm, kështu që i mbetet krejtve me u bashkangjit edhe profilet të ndryshme pas ka me pas. Unë besoj që kushdo që bëhet njerë pjesë një kauze për me mbështet, ajo shkon mandej si një lloj zinxhiri që automatikisht të tërheq me ndihmu edhe. Ajo është edhe qëllimi jonë zakonisht. Mundohemi të me thonë se cilin vetë me qenë normalisht jo të njëjtë, edhe pse kauza edhe qëllimi është gjithmonë i njëjtë me ndihmu nënat edhe fëmijët në Kosovë, mirë po organizimi me qenë pak më ndryshe, ose muzikë ndryshe, ose dikush që i jep një fjalim ndryshe, storje suksesi normalisht që çdo vetë kemi, kështu që mundohemi ato me i shfaq aty, edhe mundohemi me i tregu krejt pjesëmarrësve se sa kemi mujtë ne si AMC me arrit me shumën e mbledhur një vit përpara, prej eventit të njëjtë. Dhe me thonë, sa trajnime jo mbajt, sa nana kanë përfitu, sa fëmijë kanë përfitu, sa ka qenë shuma e medikamenteve të cilat kemi mujtë me i sjellë në Kosovë, edhe dhe me thonë, krejt është një si ngjarje edhe informuese, le të themi, mirë po edhe argëtuese të njëjtën kohë. Patjetër, po, ju uroj shumë sukses edhe faleminderit shumë, se jo presim me pa se si ka shku mandej. Faleminderit shumë.